إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, pa dyshim ti e më i madhi falës, ti e pranuesi i pendimit. O Zot, ju në ty të lutemi na mbulo më mirësi dhe begatit e tua në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ti e ai që falë shumë, dhuruesi i begatitve. O Zot, ju në ty të lutemi, na bëjnë edhe për atyre të cilët, aty ku është mirësia gjendën dhe ta. Aty ku është e keqja, pa dyshim o Zot, mos bëhemi pjesë e saj. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin je vetëm ti o Allah, nuk ka zot tjetër veç teje. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu. Thotë Enes ibn Maliku, Zoti qoftë i kënaqur me të, një nga bashkëshortët dhe shokët e ngushtë dhe të afërt të profetit, paqja e Zotit qoftë me të. Ishim ulur, thotë, së bashku me profetin alayhi salatu wassalam dhe vjen një person. Vjen një person i cili i thotë, ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut. I drejtohet me një pyetje dhe i thotë, më të sa, kur do të ndodhi dita e kiametit? Me sa duket, çështja e ditës gjykimit e prekuponte këtë njeri dhe kjo mund prekupoj edhe shumë për njerëzve sot, mund na prekupoj edhe të gjithë neve, pra se kur mund të jetë afati i saj ose kur mund të jetë momenti që do të ndodhi ajo gjë e cila neve kemi prekuesimin. Nuk mund të jetë musliman ai i cili nuk beson se një ditë do të paraqitet përpara Allahut xhaleshanu mbasi të ketë vdekur edhe të ketë shkuar pranë jetën tjetër. Që do të ringjallën të gjithë dhe do të dalin për llogari përpara Allahut xhaleshanu. Gjashtë janë shtyllat e besimit dhe një prej tyre është besimi në botën tjetër edhe në ditën që do të dalin për llogari përpara të Madhit Zot. Atëherë ky person duke dinë se kjo është një prej shtyllave të besimit, i thotë i dërguari Allahut, kur do të ndodhi momenti i shkatrimit edhe i përfundimit, afati i fundit i kësaj jete dhe të kalojmë dhe të kalojmë pra tjetër, pra që të ngrihemi për të dhënë llogari përpara Allahut xhaleshanu. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam, i cili nuk e din afatin, edhe nuk e din se kur ndodhi dita e gjykimit, sepse kjo është ekskluzivitet i vetëm atij që e krijoi këtë jetë dhe e krijoi këtë botë dhe e caktoi ditën e gjykimit. Yes'aluk an-nasu 'ani s-sa'ati qul innama 'ilmuha 'inda Allah. Të pyesin ty njerëzit e Muhammed për ditën edhe momentin që do të shkatrohet kjo jetë dhe do të dalim përpara Allahut xhaleshanu. Atëherë thot thuaj
që dia e saj, njohuria e saktë e saj është vetëm tek Allahu xhaleshanu. O ma ju të ligje me alle sahabe të kunu kariba, e kusht të vërteton ty ose ku e din ti se dita e gjykimit, edhe momenti i shkatrimit dhe i përfundimit të kësa jetë e dynjas nuk është larkë, nuk është afër në falni. Ku e din tja Muhammed se ai moment që është kaq i rëndësishëm dhe ai moment që është kaq i madh nuk është afër. Pra duhet me qenë përgatit si kur me qenë afër. Atëherë i thotë profeti alayhi salatu wassalam madha adet të leha. Thotë o vllai im, thotë, çfarë ke përgatit për këtë ditë të madhe? Çfarë ke përgatit për ditën që do dalim neve përpara Allahut xhaleshanu dhe kjo është pyetja dhe kjo është tema e ynë sotme. Çfarë kemi përgatit neve për ditën që do dalim përpara Allahut xhele xhelalu? Sepse nëse ti nuk je duke u përgatitur dhe nëse nuk ke përgatitur me vete diçka, dije se nëse është në qovë se jetë të përgatit, atërë dojtë me shtu përgatit, janë vëtë të zëvë të du, ka inë në hajë e zatit të kua. Dhe ju me dhëtë Allahu Gjeleshanu, furnizoni, se furnizimi me i mirë është dhe vëshpëria, janë veprat e mira, larkimi nga e keqa, është sjedhja e mirë dhe janë mardhënjet korekte me njerëzit. Atëhere, i thotë, çfarë ke përgatit për këtë ditë të madhe, dhe i thotë profeti alayhi salatu wassalam. E ky njeri i cili don të flasë realitetin edhe thot realitetin, e i cili realitet përshtatet ose mundet që përshtatet me shumë prej besimtarve sot, se ky nuk ishte nga njerëzit më devotshëm, edhe ky nuk ishte nga njerëzit që paleshin gjithë natën edhe agjeronin gjithë ditën, nuk ishte nga ata të cilët pra bënin shumë edhe shumë edhe shumë vepra të mira. Atëherë i thot, ja Resulallah, ma adetu leha kethira salatin u ala sijamin. O i dërguar i Allah, unë për zonë, thot, nuk kam përgatit shumë namaz, edhe atë shumë agjerim. Pra, nuk është se jam pre atyre që falem shumë, edhe këtu duhet kemi kujdes se nuk bëhet fjalë për namazin që është i detyrueshëm, që është farz. Namazin që është i detyrueshëm, nuk bëhet fjalë pra që nuk kam shumë namaz, nuk fal namazin rregullisht. Absolutisht, por bëhet fjalë për namazet që janë namazet vullnetare, për sunetet, për nafilet, për namazin e natës, për namazin e duhas, pra namazet që i falin njerëzit të cilët duan me bëhë më tepër se sa ajë që është e obligumja. Thotë o i dërgumi Allah, nuk janë për atyre që dallohen për shumë namaz, edhe asë për shumë agjërim, por se një diçka e kam thotë, edhe mundohem që ta kemë, edhe përpiqem që ta ruaj. Thot, velakimi, u hibbu Allahe wa Rasulehu. Por se unë thot e du Allahu Gjeleshanu dhe du profetin alayhi salatu wassalam. Kam dashurit madhe për Allahun dhe kam dashurit madhe për profetin alayhi salatu wassalam. E gjithë çështja te kjo fraze e hadithit është se mundet dikush pra nuk është për atyre cilët falen shumë na file, edhe nuk është për atyre cilët agjerojnë shumë na file, por kjo është ajo e cila na jepi çik shpresë neve të gjithëve. Edhe kjo është ajo e cila neve sot na hap një vizion të ri dhe na hap një botëkuptim të ri për Islamin, edhe një botëkuptim të ri për fenë që neve duhet të praktikojmë. Marrëdhënien që kemi me Allahun xhaleshanu. Nuk jemi për atyre të cilët falen gjithë natën, nuk jemi për atyre të cilët agjërojnë dhënë dhe të njëjtën dhe çdo tre ditë ose një ditë po një ditë jo. Nuk jemi për atyre të cilët pra e kemi shtrua adhurimin shumë edhe e kemi vonë për fund adhurimin. Por se ky hadith neve na tregon që robi edhe mundet ta nuk i bën. Edhe ta doi Allahu xhaleshanu shumë edhe profetin alayhi salatu wassalam. Vllai i dashur, sigurisht edhe mund të ketë prej atyre të cilët mund të bëjnë shumë prej këtyre veprave namazeve edhe agjërim nafile, por se kanë gabime të mëdha edhe kanë probleme të mëdha me dashurinë për Allahu xhaleshanu dhe për profetin alayhi salatu wassalam. Me të vërtetë vepra është tregusi i dashurisë, por dashuria vllai im dhe motra ime buron nga zemra. Dashuria për Allahun xhaleshanu buron nga zemra dhe nga shpirti, e sikur shpirti dhe zemra mos jenë pastra, mos jenë thjellta, mos jenë të qeta, të sigurta, atëherë çfarë dashurie mund kesh ti për Allahun xhaleshanu dhe për profetin alayhi salatu wassalam? Falë shumë, po për çfarë je duke u fal? Agjëron shumë, po për çfarë je duke agjëru? A e don Allahun xhaleshanu më po e du? Atëherë un po them se ai i cili e don Allahun xhelalu shumë, ai kur
Shumë punë me bëmë vetën e ti. Ky është morali Muhammed Mustafa që na jep neve vëllezër ndër.
nderuar. Ai i cili e don Allahun Xheleshanu dhe don profetin alayhi salatu wassalam, nuk falet shumë edhe rrit humor me muhabete, me sanedhe, me shpifje, me përgojime gjithë ditën. Ai i cili e don Allahun Xheleshanu dhe don profetin alayhi salatu wassalam, zemrën e ka but, shpirtin e ka but, sjelljen e ka të mirë edhe mundohet që të largohet nga harami dhe nga keqja, edhe mundohet të jetë i saktë dhe i devotshëm për Allahun Xheleshanu, korrekt me Allahun, korrekt me njerëzit. Profeti alayhi salatu wassalam, siç tregon Enes ibn Maliku, thotë ishim duke qëndruar në xhami. E na thotë neve o njerëz, thotë do vi tani tek kjo derë, tek kjo derë do hyj një person i cili e don Allahun Xheleshanu fal, i cili do të jetë prej banorëve të xhenetit. E padyshim si mund të hysh në xhenet, si mund të jesh prej banorëve të xhenetit nëse nuk e don Allahun dhe nuk e don profetin alayhi salatu wassalam. Atëherë gjithë njerëzit vështrojnë se kush është ky person. Mund të ishte Ebu Bekri, mund të ishte Omeri, mund të ishin njerëzit më me emër në Islam. Por se kur shofin ishte i person që as emri nuk ja dishin mbase. Vjen edhe pikat e avdesit i rrisin në përfytyrë dhe në përdur, edhe tek durat kishte edhe ato kpucët ose ato shapkat e tipra duke hyrë në xhami. Individ, njëri i thjesht, jo njëri pra që uspikaste me njës njerëzve, jo njëri pra që ishte prijës xhami ose ishte dikush me emër, absolutisht njëri i thjesht. Atëherë që ditën kërë shokin, ditën tjetër thot prap, thot profeti alayhi salatu wassalam, tani thot, do të vinte dera e xhamis, edhe do të hyjë një person i cili është prej banorëve të xhenetit. E sinjalet vishin drejt për drejt nga qielli, nga Allahu Xheleshanu, se po e ditë profeti alayhi salatu wassalam. Edhe ditën e dytë ishte po një person prap, kishte marrë avdes, ujti avdesit rritën në përfytyrë dhe në përdur, në përgjyptyrë. Edhe ditën e tretë, kur ndodh edhe ditën e tretë me të njëjtin person, atëherë Abdullah ibn Amri shkëputet edhe thot, vallahi, thot kam për ta pasë se çfarë po ky njeri, çfarë po ky njeri që ka fituar xhenetin me dëshminë e profetit alayhi salatu wassalam. Edhe i thot, o vllai im, thot, i shko tek shtëpia dhe nga mbrapa thot, o vllai im, thot. Thot desha thot me bujt, thot te shtëpia jote 3 ditë, thot me ne, thot se kshu i kam punët edhe kshu i kam hallat e mia. Atëherë i thot, urdhnosh vllai im, thot. Rritë gjithë natën zgjut me pasë sa të falet natën edhe rrute gjatë ditës se mos agjërohet ditën. Se me të vërtetë agjërimi dhe namazi janë vepra që t'japin dorë. Në krytë të tre ditëve i thot e merr këtë prap zonin e shtëpisë këtë personin që ishte prej banorëve të xhenetit dhe i thot vallahi, thot unë nuk kisha asnjë hall tjetër, thot po dosha me pasë, thot se kështu do të ka thonë profeti alayhi salatu wassalam për ty se ti je prej banorëve të xhenetit. Të lutem, m'trego çfarë bën ai gjoti, thot që nuk e bën tjerët që ty ajo vepër të ka futur në xhenet. Atëherë i thot profeti, i thot ky person, i thot vallahi, thot vepra ime është kjo që pe. Nuk është se kam në një namaz të shumë, ose në agjërim të shumë, ose në një sadaka të shumë. Vetëm thot, në qofë së është, thot, diçka që unë thot në darkë edhe për shtrijem në krevatin tim, e pastroj jërë zemra në mire, mire për besimtarët, edhe di mirë, thot, të gjithë ditën, jam unë mos me i bo hile kujt, mos me i bo pismri kujt prej muslimarëve, jam unë thot, gjithë ditën mos me i hynë hak kujt prej muslimarëve, e në qofë se dikush më ka hynë hak, thot, ja kam bo halal. E vallaj, thot, e kam pastru zemrën time, thot, që mos kem zili një gjohani mirë, mos kem zili për një mirësi që ja falë Allahu Xheleshanu dikuj. A ti i ka dhënë Allahu Xheleshanu pasuri, elhamdulillah, Zoti ashto, pse duhet kesh zili? A ti Allahu Xheleshanu ka dhënë menquri, elhamdulillah, a ti Allahu Xheleshanu ka dhënë bukuri, ka dhënë pranë, a ti i ka dhënë dije, ti i ka dhënë kështu, pse duhet kesh zili, Allahim, a ti i ka falë Kuranin, ti i ka falë këtë, gjithë se cili ka shpërnda Allahu Xheleshanu të mira. Pse zilia duhet të ta këpusin të i shpirtin edhe duhet të ta grybi Xheleshanu, të t'japi dhe të një mirësi, të bëshë të një për njerëzën, të bëshë për njerëzën të mirë, të bëshë dhe pra të mira, po e shëmbu një mirë, e të zashë njerëzën të feje dhe për dhe pra të mira, të bëshë pra simbolit mirë, së dhe i do bishëm. Atëherë e thot, Abdullah ibn Amr i thot, Allah i thot, nduket të se kjo është ajo e cila të ka rritë 2 gradët e larta, e kjo është ajo e cila neve nuk e bëjmë dot. Kjo është ajo e cila neve nuk e bëjmë dot. Ndërsa në hadithin tjetër, profeti alayhi salatu wassalam thot, a e dini se kush është më i falimentumi? Është ai i cili o vëzër ndërun ditën e gjykimit vjen me sevapë sa malet, se është falë shumë, ka agjëruar shumë, ka bërë pra vepra të këtij lloji. E ditën e gjykimit kur paraqitet përpara Allahut Xheleshanu,
shpërblimet për ai sa i ka hynat, ky do t'i marrë shpërblimet, derisa ato kodrat e dëmanit të mëdhaja me shpërblime dhe me sevapë do të dalin edhe do të zhvishen gjitha, do të bëhen fushë. Do të bëhen fushë e do të ngjeni thotë i falimentum, thotë profeti alayhi salatu wasalam, gjithë veprat i ikën kot. Vllai im dhe motra ime, e lutë Allahun xhaleshanu që neve të na shtojë dashuri për ata, neve të na shtojë dashuri për ato që i don Allahu xhaleshanu, edhe të na shtojë dashuri për ato vepra që neve na çojnë tek dashuria e Allahut xhaleshanu, na bëjnë dashur tek i Madhi Zot, siç lutej edhe profeti alayhi salatu wasalam. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جماعت ndëruar, sot si që dini të gjithë që është edhe reklamuar dhe është paraqitur në media, ka qenë një iniciativë qytetare ose shtetërore, thojini si doni, e cila ka qenë shumë e dobishme dhe mirë për pastrim. Normalisht Shqipëria dhe Tirana nuk pastrohet vetëm me një aksion vullnetar me pastrume, pra me pastrume që bëhen me grupe individësh ose me grupe vullnetarësh. Me të vërtetë vendi jon ka nevojë që të pastrohet sepse ka nevojë pra vend zhvillime sipër, edhe ka nevojë shumë për sensibilizim që njerëzit mos ta bëjnë pisi her pastaj dalin me pastru. Vëllezër nderuam, duhet bëhemi pjesë e këtyre nismave. Nuk po them fare kush e organizon apo kush ashtu. Po neve besimi jon na mëson që jemi pastër. Neve jemi të pastër vetë nga feja jonë dhe feja ne kemi pastër në Allahu te minel iman, pastërtia është nga feja. Pra, përpara se neve të bëhemi pjesë e këtyre nismave që duhet jemi patjetër pjesë gjithmonë, përpara se të bëhemi pjesë e këtyre nismave, neve duhet të bëjmë një jetë pastër si musliman, sepse neve kemi me hadith, neve kemi me fe, i themi vetes musliman, edhe neve kemi këtë nga feja jonë edhe nga besimi ynë, është besimi pastër dhe nuk ecën vetëm se me pastërti, nuk ecën me zhulin, edhe nuk ecën me pislikun, edhe nuk ecën me ndotjen, asnjëherë besimi ynë. Vëllezër të nderuar, duhet me qenë të rregullt edhe sistematik në jetën tonë. Nëse nuk kemi mundësi me pastrumos, po i pis, profeti alayhi salatu wasalam na tregon neve për një person, i cili nuk i dihet as emri, një person i cili në rrugë shef një pengesë ose një pislik, edhe mundohet që ta largojë. Thot, vallahi, thot, do ta heq këtë pislikë edhe këtë pengesë nga rruga, thot, që mos pengohet dikush ose mos bëhet pis dikush. E Allahu xhaleshanu i pa jetën, i pa qëllimin e mirë, i pa qëllimin e pastër, e për shkak të kësaj vepre që ai do të më qenë dobishëm për komunitetin, sepse pastërtinë e kemi prej fesë, Allahu xhaleshanu me falje futi në xhenet. Ja vetëm për një vepër kështu. Atëherë, a ka mundësi të jemi të pastër në shtëpinë tonë? A ka mundësi të jemi të pastër në lagjet tona? A ka mundësi mos bëjmë plera, mos hedhim prapistiqe, mos hedhim gjëra? Sikur të gjithë ne do të bëjmë sensibilizim kështu, siç ka feja jonë, se nuk po themi asnjë gjë jashtë feje dhe jashtë besimit tonë. Vallahi, vendi ynë, të cilin neve ne ka bekuar Allahu xhaleshanu, ky vend dhe ishte shumë i pastër dhe ishte shumë i rregullt se ç'është. Atëherë është përgjegjësi e gjithë secilit prej nesh që neve të bëhemi besimtarë të mirë, edhe besimtar ashtu siç duhet, pra siç na don feja jone, ta duam Allahun me gjithë shpirtin, ta duam profetin alayhi salatu wasalam. E lut Allahun xhellal xhelalu që neve të na fali edhe të na mëshirojë. O Zot, ju të lutemi. O Zot, na largo nga mëkati siç ke larguar lindjen nga perëndimi. O Zot, ju të lutemi, zbrit mirësitë dhe begatit e tuja, në ndryqon mendje, në ndryqon shpirtrat, në ndryqon zemrat me dritën e besimit. O Zot, ju të lutem, falë në ne, falë prindit tanë, falë besimtarët dhe besimtarët. O Zot, ju të lutem, ditën që do dalim për para teje, ti mi faqevarë. O Zot, ju të lutem, ditën që do dalim për para teje, ti mi për atyre që do i shohësh me syrin e mëshirës dhe me syrin e drejtësisë. O Zot, ju të lutem, na bashko me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ditën që ai do të bashkohet me besimtarët e devotshëm, me shahidët, me të devotshmit edhe me dietarët e me të sinqertët. Amin wa hasna ulaika rafiqa. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata. Zoti ju nderoj.